Përshëndetje, miq të nderuar të ekranit të televizionit Bojën dhe mirë se takohemi së bashku në emisionin Studio e Hapur. Në studion e televizionit Bojën kemi nderin dhe kënaqësinë të kemi sot të ftuar Bix Alia, zëvendës ambasador i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Podgoricë. Përshëndetje dhe mirë se erdhët në studion e televizionit Bojën. Mirë se u gjej, faleminderit për thirrjen. Është hera e parë që neve po zhvillojmë një intervistë me ju dhe jemi të gjithë kurioz të mësojmë dhe të dimë diçka më tepër për biografinë tuaj në fillim. Faleminderit edhe një herë për thirrjen. Quhem Bix Aliu, vim nga Chicago, jam i lindur në Chicago. Babën e kam shqiptar nga Maqedonia, nga një fshat në afërsi të Kërçovës, Zajas, i them fshat Trimësh. Mm-hmm. Prej aty vjen babai. Jam i lindur në Amerikë, jam shkolluar atje. U futa në diplomacinë amerikane në vitin 1997, për 4 vite punova me zotin ambasador Hill për çështjen e Kosovës. Dhe pas taj u futa si diplomati karierës, kam përfacuar Amerikën në Varshav, në Poloni, në Dubai, në Emiratet, pas taj në Amerikë kam punuar, isha zëdhënës në ambasadën e Amerikane në Tiran, pas taj kam punuar në Kongres, dhe tani jam këtu në Malëtëzi. Për para karierës tuaj diplomatike, në fakt ju keni studuar për mjekësinë në Kosovë. Përse keni zgjedhur pikërisht mjekësinë? Gjithmonë kam menduar që të bëj mirë, mendoj është një kënaqësi të jesh mjek dhe të ndihmosh njerëzve. Mirë po, edhe babai ka patur dëshirë që të ketë një mjek në familje dhe unë ja plotësova babait dëshirën që të ketë një mjek. Nga Shtetet e Bashkuara erdhët në Kosovë për të studiuar mjekësinë. Pse në Kosovë dhe jo atje? Fillova në Amerikë, pastaj u bë një këmbim studentor, erdha në Kosovë, në atë kohë ishte Jugosllavia, po. Dhe studiova, mbarova atje, u takova me shoqen time Norën dhe vazhdova të mbes në Kosovë. Fakti që ju jeni shqiptar, a ju ka bërë që të merreni më tepër me çështjet e Ballkanit, konkretisht me çështjet e shqiptarëve? Shkoni kur kam filluar, t'ju them të drejtën, departamenti i shtetit nuk ishte marrëdhënie me një shtet që fliste Shqip. Ende nuk ishte hapur Shqipëria, do të thonë ende ishte e mbyllur. Sa kishin filluar ndryshimet në Shqipëri, Jugosllavia në atë moment kishin vetëm ambasadë në Beograd, ashtu që nuk kishte njerëz në departamentin e shtetit që flisin Shqip. U futa une që të ndihmoj me çështjen e Kosovës, sepse kisha një huri apo të gjuhës edhe të kulturës. Pastaj më pëlqeu diplomacia dhe mbeta. E kam nderin që kam dituri jo vetëm të gjuhës, po të kulturës, të jo vetëm të shqiptarëve, mendoj Ballkanin e njoh shumë mirë. Dhe ashtu që është për 7 koha dhe pozicionet kanë qenë të hapura që kam mund të kthehem përsëri këtu. E flasë dhe gjuhën malazeze dhe njof kulturën e Macedonasve, ashtu që kam patur nderin që mund të vazhdoj karjerën time këtu. Sigurisht se për para ardhjes tuaj këtu në Podgoricë, ju jeni informuar për situatën politike. Çfarë mendoni ju për situatën politike këtu në Maltëzi? Mendoj të flasim të drejtën Maltëzi si shtet, është një shtet i ri. Dhe kemi, mendoj, me kisha për detyrë që të studioj, jo vetëm kulturën, po edhe politikën, edhe pjesëmarrësit në atë botën e politikës këtu. Mendoj që është duke hecur në rrugë të mirë Malezi, por ka edhe shumë punë që duhet bërë. Mendoj që çështja themelore është lufta kundër korrupsionit dhe vet alianca, sepse siç e dini, Malezi hec të futet në këtë aliancat euroatlantike, sidomos për tash jemi duke folur për NATO në shumë. Dhe vetë alianca dhe aliatët kanë treguar se Malezi duhet të bënë disa ndryshime, duhet të ketë më shumë përkrahje nga populli, nga qytetarët e Malezi që të futen në aliancë, mirë po duhet të ketë edhe shumë më shumë punë ka regulimi e çështjeve themelore të drejtave këtu në shtetin e Malezi. Të më thënë prokurori, ligjet e tjerë. Ka ecur shumë, mirë po duhet më shumë progres. Shqiptarët në Maltëzi kanë shumë vërejtje për pozitën e tyre në këtë vend.
Çfarë mund të bëni ju, gjithsesi ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Podgoricë, që të avancohet pozita e shqiptarëve në Maltësi? Mendoj që pyetja më e mirë do të ishte çka mund të bëjnë shqiptarët si qytetarë në Maltëzi për çështjen e tyre. Neve siç e dini, jemi një përfaqësi diplomatike. Puna jonë është që mos zhytemi në politikën lokale. Kemi raporte, kemi vërejtje, shikojmë se si ecën puna. Mirë po, thelbi kryesor, çështja kryesore është ajo që shqiptarët të kërkojnë ata drejta që ju takojnë. Po shqiptarët kërkojnë drejta, por ata kërkojnë edhe mbështetjen. Mbështetjen gjithë kanë, shqiptarët gjithë kanë pas mbështetjen. Mendoj çdo popull që ka ndihmë nga Amerika, ka marrë atë ndihmë. Mendoj edhe ndoshta flas pak kështu në mënyrë egoiste, mirë po, unë e shof Amerikën si një shtet demokratik i cili me të vërtet mundëson për qytetarët e saj gjithë shka. Por si Amerikan, unë si shqiptaru Amerikan, ndjej aliancë ndaj Amerikës. Ajo shumë e rëndësi. Sepse Amerika ka krijuar kushtet që unë të ndjej aliancë ndaj saj. Mirë po, në vendet demokratike, qytetarët luajnë një rol shumë të rëndësishëm. Dhe me anë të votimeve, me anë të punës, me anë të respektit, me anë të arsimimit, mund të bëjnë ndryshime të cilat meritojnë një popull. Si shikoni ju atëherë pozitën e shqiptarëve? A ju duket e lakmushme kjo pozitë që e kanë ata sot? E lakmushme, nuk kisha me thënë e lakmushme, mirë po çka kisha me thënë. Shumë shpesh në dëgjoj disa fjalë që nuk më pëlqejnë. Pakic, minoritet, e tjerë. Në Amerikë, për shembol, personalisht mendoj, që më më rëndësi është tjesht qytetarë. Edhe si mund të ndjerë si qytetarë, kur edhe shteti sillet me ty, si kërkon ti qaj, shtetë sillet me ju, mirë po, edhe ti të sillesh ndaj shtetit si pjesë përbërse i shtetit. Ajo është një gjë shumë e rëndësi. E dyta, është që ata që përfaqësojnë qytetarët, me të vërtet të punojnë për përparimin, për mirësimin e situatës të popullit që përfaqësojnë. Apo? Dhe më thënë, ajo është thelbi Amerikës, i demokracisë Amerikës. Këtu nuk e di se qytetari andjen një, se populli që përfaqëson atë, që personet që përfaqësojnë atë qytetar, e përfaqësojnë në mënyrë të duhur, por e dyta më më rëndësi, nuk e di qytetari këtu, cili do qoftë, kujti përket, magazes, shqiptar, rom, bosan, sërb, nuk e di a e ndjenjë atë ndjenjën e një qytetari që duhet të ep kontributa në një shtet. Çfarë duhet të bëjnë atëherë që të përmirësohet pozita e tyre? Çfarë sugjeroni ju? Jo, shumë pyetje mirë kjo. Shumë gjëra. Nuk është një përgjigje e thjeshtë. Të inkuadrohen më shumë në jetën civile. Të më thanë, një të përfaqësohen si duhet në për organet shtetërore. Tre, të studiojnë dhe të mësojnë gjuhën në vendin ku janë. Shumë është më rëndësi kjo. Sepse mendoj që këta ekonomia, gjendja sociale, gjuha, shkaktojnë një segregim artificial, që ndihmon në segregimin e mëtejshëm. Dhe derisa të kryohet një grup personash që me të vërtet ndjehen të afërt, jo vetëm me shtetin, po me ata që i përfaqësojnë atë, duhet punohet shumë më shumë. Ju përmendët edhe pak më lart që Malizi është drejt antarësimit në NATO, por gjithashtu edhe drejt Bashkimit Evropian. Do thotë pra Malizi bën përpjekje për të antarësuar në NATO dhe në Bashkimin Evropian. A mendoni se me antarësimin në këto dy struktura do të përmirësohet edhe pozita e shqiptarëve në Maltësi? Unë mendoj se do të përmirësohet pozita e çdo
qytetari në Malci. Mm-hmm. Sepse NATO është një aliancë sigurimit, një aliancë që me të vërtet mund të shofim edhe Kroacinë edhe Shqipërinë si antar më të ri të aliancës. Vetë Ministri i Ekonomisë të Malit të Zi ka treguar në një diskutim, në një debat në parlament, që të dy shtetet kanë rritur prafërsisht ekonominë natyre 3%. Shumë gjë e mirë. Pastaj ti jesh në një grup ku futet Amerika, Gjermania, Franca, Italia. Është një gjë e madhe për Malin e Zi. Dhe pakës më habit fakti që nuk ka një përkraje më të madhe për futjen. Dhe më thonë, si pas numrave të fundit të qeveris, 42% të qytetarve të Malin e Zi, nuk mendoj përkrahin NATO-n, tjerët nuk janë ose nuk janë deklaruar ose nuk e përkrahin futjen në aliat, e kjo më habit pak. Mund të them edhe më çment pak, sepse nuk e di si mundet një aliancë si NATO-ja të jetë e përshtatshme për disa prej shteteve më të fuqishme dhe më demokratike të botë, mirë po këtu maleziezit nuk e shohin se është mirë për ta. Cili do të jetë angazhimi juaj kryesor gjatë qëndrimit tuaj këtu në Podgoricë? Shumë pytje e vështirë, sepse me të vërtet kam dëshirë që të inkuadrohem ku të mundem, që të mësoj së më shumë për të gjitha kulturat që janë pjese e këti shteti me shumë lojshmëri, si që dini Amerika e ka shumë me rëndësi këtë diversitetin, mendoj gjithmonë, edhe mendoj që Mali i Zi, nëse qytetarët punojnë së bashku, mund të jetë edhe si një shembull në Ballkan për bashkëtes në paqë. Kam dëshirë ta shoh Malin e Zi, të mësoj më shumë gjuhën, edhe gjuhën shqipe, edhe gjuhën maleziase të perfeksionoj. Por edhe thjesht të takohem më shumë ti me qytetarët. Edhe të shoh se si jetojnë qytetarët në këtë shtet. Ndërkohë ju e flisni shumë rjell shumë gjuhën shqipe. Si ka mundësi nga vetë fakti që ju keni lindur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe jeni rritur në një mjedis jo shqiptar, megjithse një për ju kohë e keni kaluar në studime në Kosovë? Gjithmonë prej kur jam i vogël, babai më ka fol shqip dhe më ka detyruar të them që të mësoj shqip. Për mua tani nuk është vetë interesant të mësoj shqip, por është interesant të mësoj edhe dialektet. Kam dëshirë që të mësoj dialektin e Malsis. Shumë është një dialekt i veçantë dhe kam dëshirë ta merri edhe ta perfeksionoj edhe atë dialekt. Mirë po, kam pas nderin që të studioj në Prishtinë, të isha në Tiranë dhe kam jetuar edhe në Shkup. Dhe besoj që mund të, ata dialekti i kam, sa do kuda i kam perfekcionuar. Mirë po këtu në Malzi kam qef edhe, kam soj edhe pak më mirë gjuhën shqipe si flitet këtu. Të malësorët, po kjo do të thotë që ju duhet të keni më tepër kontakt me malësorët, të na vini sa më shpesh të Malzi. Ju lutem. Fakti që erdhët sot do të thotë në studion e televizionit Boj, hapet rrugën për të qenë më i pranishëm në Malsinë dhe në mesin e malësorëve. Me gjithë dëshirë. Ishte vërtet kënaqësi për kohën që kënaqësia ime na rezervuat për televizionin tonë. Faleminderit edhe një herë, do punë të marr. Faleminderit. Shikues të nderuar, ndoqët emisionin Studio e Hapur. Ju falenderojmë të gjithëve për vëmendjen. Vazhdoni të qendroni programet e televizionit Point. Bashkë më takoshim.